Fragment, kështu titullua ekspozita e qelur në mjediset e qendrës rinore Atelje në Shkodër nga studentët e Akademisë së Arteve. Me një koleksion prej 32 punimesh, artistët e rinj nga Shkodra dhe qytetet të ndryshme të vendit shprehin mjeshtërinë dhe aftësitë e tyre përmes fantazisë artistike. Kuratori El Said Bandula tregon arsyet pse ekspozita u emërtua me këtë titull. Gjatë diskutimit që patëm me një artist tjetër, një kolektorin, vendosëm që të bashkim një ekspozitë kolektive bashkë me disa artista që kena kry masterin bashkë në Tiran. Edhe vendosëm me vëtë titullin Fragment. Për arsye se duke nisi Fragment është ma shumë gjithë përfshirë se sa një temë ose një titull tjetër ma kufizu dhe me vanë. Në ekspozit, artistat, do të shofim që artistat kanë kornizu atë që ata konceptojnë si Fragment. Në përmbajtje të ekspozitës ishin peizazhet, portretet, objektet apo momentet të jetës së përditshme. Në ekspozitë kam paraqitur vepën time Karuseli që po digjet, që simbolizon largimin nga bota jonë fëminore për të përballur me realitetin tonë përditshëm, vujtje dhe problemet që hasim në gjithë karrierës tonë si artista, problemet që sjell shoqëria për të shitur pikturat tona që shumë kush arrin t'i kuptoj atë, shumë pak kush arrin t'i kuptoj ato. Kam dy vepët e mia, që është Pjumin Paj, është dhe Qërqafi, ose Shega Leta Quri më nëshë. Të dyja për ikun tradita tona, dhe thonë histori që një kena nxhur për i tafërmëve tonë, traditave që kanë pas. Punimet e studentve i vlerëson nga ana profesionale dhe mësuesi lëndës së pikturës në shkollën e mesme artistike Prenke Kova, Umberto Pali, i cili apelon për më shumë përkraje për këta të rinj. Jam shumë i gëzum që këta studenta që kanë marru një pjesë malë, cilëve arrin të bajnë diçka në një situatë ku faktikisht duhet ketë edhe ma te për vëmanje si nga organet institucionet kompetente të galerisë, pasi pjesëmarja atyne në jetën artistike faktikisht i takon të jetë ma male në angazhimin aty ku duhet, në institucionet e galerisë që të jetë Shkodrës, apo të galerive tjera. Kjo ekspozitor hoqi vëmendjen dhe interesin e vizitorëve të rinj në mjediset e saj.